Enkel, çfarë po ndodh aty? Ka ndonjë lëvizje? Po, në fakt, në brenda në selinë e partisë së Lirisë, ndodhën disa prej antarëve të temi të strukturave të kësaj force e politike, si Silva Caka, po ashtu Agim Nesho, po dhe sekretari i përgjithshëm i partisë së Lirisë, Teddy Blushi, i cili në fakt duket se rreth orës së 16:00 do të ketë një konferencë për mediat ku do të shprehet dhe qëndrimi zyrtar i partisë së Lirisë për sa i përket arrestimit të kryetarit të zotit Ilir Meta. Por në fakt nga qëndrimet që kanë mbajtur deri më tani, të paktën nga Partia e Lirisë, eksponentët e saj e cilësojnë një rrëmbim të zotit Meta dhe jo një arrestim për faktin se si është vepruar për ndalimin e kryetarit të Partisë së Lirisë. Por do të presim nëse gjatë kësaj konference do të ketë një qëndrim zyrtar për hapat e radhës që do të ketë Partia e Lirisë, duke patur parasysh edhe paralajmërimin që bëri sekretari i përgjithshëm i kësaj force politike zoti Teddy Blushi, i cili tha do të marrë përgjigjen e merituar ky veprim i bërë ndaj zotit Meta. Do të presim gjithashtu nëse strukturat e Partisë së Lirisë do të kenë një njoftim për mbledhje të kryesisë, ku dhe është organi i lartë që mund të marrë një vendim për hapat e radhës të kësaj force politike. Por të paktën, duke u nisur nga qëndrimet të deritanishme që kanë mbajtur antarët, le të themi, të kësaj force politike, të strukturave të kësaj force politike, është dhe e konsiderojnë si një rrëmbim të zotit Meta dhe jo një arrestim, duke e konsideruar këtë një formë e padrejtë dhe duke akuzuar kryeministin Rama se arrestimi i zotit Meta është bërë me urdhër të tij. Enkel, faleminderit për gjitha informacionet që përcolle.